Raportuesi i Parlamentit Evropian për Maqedoninë Richard Hovit kanë ngritur më shumë amendamente të propozim rezolutës për shtetin që vet i propozoi, ku mes tjera shparashe edhe fshirjen e mbiemrit të vetë Maqedonas që njëherë është e përdorë në këtë propozim. Afati fundit për ngritjen e këtij amendamenti në Parlamentin Evropian ishte shfrytzuar për ngritjen e gjithse 170 amendamenteve, vjet kishte 200, ku më së shumti rreth 45 amendamente kishin ngritur deputetët grek. Vet Hovit është kampion me 25 amendamente, ku si duket propozon ndryshime esenciale të propozim rezolutës, ndërsa më shumë prek ndryshimi amendamentit të paragrafit 14. Mes tjerash në paragrafin 14, Hovit shpreh brengt që më shumë pak të rinj e shqiptar etnik e mësojnë maqedonishtën, që sjell në krimin ndasiv dhe konflikteve potencial në linje etnike, sidomos në moshat shkollore. Gjatë prezentimit të propozim rezolutës, Hovit ka sqaruar se mbiemri Maqedonas e shfrytëzon vetëm një herë me qëllim të mos krijojë tensione tek disa që nuk u pëlqejnë.